mbankor se 23 orë në ditë për tu katandisur kështu. Një mama ka zbuluar se si ajo mban një korse 23 orë në ditë për të ruajtur belin e saj të vogël. Diana Ringo, 39 vjeç nga San Diego, Kalifornia, mban korse çdo ditë, madje edhe kur është në punë. Ajo filloi ta mbajë atë vetëm 3 vjet më parë, pasi trupi i saj u transformua pas lindjes së djemve të saj dhe ishte dëshpëruar për të bërë diçka për këtë. Por në vend që të humbas kilogram dhe të jetë me stërvitje, Diana vendosi të përdorte korsen e belit. Kur kam korse, më bën të ndihem kaq seksi. Unë nuk kisha e lumtur me trupin tim më parë, sepse kisha dhjam, tregon ajo. Diana është guzhinjere dhe ka mbi 45 korse në veshjet e saj për të ndihmuar atë të ruaj belin e saj. Unë nuk jam e shqetësuar fare për t'u dhënë djemve të mi një imazh negativ. Mendoj se ata do të rriten si burra. Ata kanë edhe baban e tyre.